Struktura e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, zgjodhi Aida Hajnaj në krye të Byrosë Kombetare të Hetimit. Zëvendësdrejtorja Përgjithshme Policisë së Shtetit u përgjoth mes tre kandidatëve të tjerë, Artur Beut, Ervin Hodaj dhe Idajet Faskajt. Tani Hajnaj pritet të votohet nga Këshilli I Lartë I Prokurorisë për të drejtuar një nga institucionet më të rëndësishme të drejtësisë. Hajnaj para se të emërohej zëvendësdrejtoresh, ishte drejtuese e drejtorisë për kufirin dhe migracionin. Ndërsa në karrierën e saj ka ushtruar detyrën e shefes së sektorit për hetimin e pastrimit të parave, si dhe ka qenë drejtore përgjithshme e shërbimit të çështjeve të brendshme. Pas miratimit nga KLP-ja pritet të nisë dhe procesi për përzgjedhjen e 60 oficerëve të kësaj strukture. BKH-ja së bashku me një skuadër prokurorësh të posaçëm do të hetojnë dhe do të ndjekin penalisht zyrtarë, qeveritarë dhe të tjerë që dyshohet se janë të përfshirë në vepra penale në lidhje me krimin e organizuar dhe korrupsionin.